Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka thënë se do të dëshironte të vizitonte pjesën veriore të Kosovës, nëse një gjë e tillë do ta lejojnë forcat ndërkombëtare. Doja të vizitoja jo vetëm Mitrovicën, por mbi të gjitha vend banimet dhe fshatrat tona në Kosovë, ka thënë presidenti serb. Vučić, ndër të tjera, është shprehur i pikëlluar dhe i pakënaqur me situatën në veri të Kosovës, dhe gjithashtu ka pretenduar se nuk janë të vërteta raportimet se institucionet e Serbisë nuk funksionojnë në Kosovë. Dy institucionet tona më të rëndësishme atje funksionojnë, ai i shëndetësisë dhe i arsimit, ka potencuar Vučić. Kujtojmë se ministri i punëve të brendshme Xhelal Zveçla tha një javë më parë se në rast se Vučić vjen në Kosovë pa lejen e Ministrisë së Punëve të Brendshme, ai do të arrestohet. Zveçla këtë deklaratë e bëri në kontekstin e disa posterave të vendosur në komunën e Mitrovicës Veriore me fotografi të Aleksandar Vučićit, e në të cilat thuaj: "Të presim komandanti suprem."